Nga momenti hyrjes në Big Brother VIP tek mbarimi i programit dhe deri më sot, Luizi ka qenë personazhi që ka tërhequr më shumë vëmendje. Thuaj se çdo veprim i tij është shoqëruar me interes të madh nga publiku, ashtu siç ka ndodhur edhe së fundmi. Këngëtari është pyetur shpesh se si ka raportet me vllajën e Kiarës, partneren e tij, pasi kanë edhe diferencë të madhe në moshë. Por këtë kuriozitet Luizi ja u shojti ndjekësve me një postim të bërë në Instagram. Teksa shihet krah Ryanit, vllajt të Kiarës, ai shkroi: "Unë do jem gjithmonë me ty", më tha, duke treguar se kanë një raport mjaft të mirë bashkë.